Haradinaj se pse kjo opozit e mirë ka përfundu sot që shpëthu ti si opozit e mirë. E pse unë ngrit Albin Kurti? Që unë e po të tregoj, edhe kjo është realiteti. Në qëfë se që kjo, lezër dhe motra shqiptar, nuk është realitet dhe mërgatë ndëruar, atëherë i lus ambasadën amerikane, ambasadën e Kvintit, gjithat që në të më argumentojnë të kondërtën. Atëherë unë kërkoj falje edhe e lëshly këtë postim. E tim për shka, zotëri Haradina. Sepse kure ka po Amerika edhe shtetet e Kvintit, që në kohën e krajt luftës, Rusia dhe Serbia gati se e morën Kosovën. Dinari, mafia, ushtria paramilitare serbe, qëre sot po gjindën edhe ala, ushtria Jugoslave nuk u qarmatos. A e posarëm një gjinësat. Kur e ponë që këta kraj luftës kanë dalë jashtë kontrole. Jashtë kontrole dolen. E në qëtërn onë, Amerika duke investu në Kosovë. Shtetet e Kvintit duke investu në Kosovë. E këta në qëtërn onë të eshti Sërbinë dhe Rusinë mrena, kanë thonë që ta do të mi hek. Do të me gjetë një lider, e gjetën Albin Kurtin, e futën në qeveri, tashti kësë këto s'kanë me hek. Bënën që ka donën PDK, LDK, AK, Nisma. Po shifët që LDK-ja po bjetë ashti me një nivel me Albin Kurtin, po këta mo s'kanë mi leju mo. Së paku derisa krahi luftës është akoma në politik, këta s'kanë mi lonë mo me qeveris. Këta veç kanë me humbë. Veç kanë me humbë. Dhe po shifët qartazi, që 20 vjetë, PDK, LDK, AK, Nisma, bashkë me listën sërbska, kanë qenë pro-serbo-ros. A e kanë ditë, ase kanë ditë, kjo është një qëtër mesele, unë e menoj që diçka kanë ditë, se para syve, tynve, me formura dojqiqi ushtri paramilitare serbe, para syve tynve, duke pas Mitrovic, në subit të potak aty, vareza masive, e sot, po qarmator sot ushtria Jugoslave, ta shte pedin ti përshka, ti dush me pyt vetën pse ka orë dhe i që këto. Po, shpresoj që kjo postim bjendohet.